Nga dashuria e parë, gjithçka që shuar shpejt, prej kohësh që ndashur, edhe që ndarë krejt, ai i vetëm bante, plot brenga në kraharor, ajo me tjetër ndante, gëzimin rinor. Po ja, se ku papritur, kjo vjeshti bashkoj, kur digje i perëndimi, si jeta që u shkoj. Në pyll, me zdegës pishash, hynë djeli që për flak, a i me ndonë. E, që vysh, ajo me ndonë. E, që më plak. A i, si thosh dot, juve. Ajo, si thosh, dot, ti, edhe të fundit lullë e vjeshte, këputnin tani. Do deshnin që të thoshin plot gjëra për sëri, edhe për sëri të qeshnin porës mundën, kurse si. Asaj, i dri dhe i zemra, ati i therë të fort, të heshtur krej të undan, as gjithë skujtuan, dot. Amore che fai?